Gjukata e lartë liroj nga qelia deputetin Armando Prenga duke i caktuar masën e sigurisë rest shtëpije. Avokatët mbrojtus shfrydzuan konfuzionin e prokuroris në lidhe me provu e shmërin e tre akuzave ndaj deputetit Prenga për të bindur kolegjin penal, të ndryshoj masën e sigurisë nga jo arestit me burg në arest shtëpije. Në daljet gjukatës, avokatët e cilësuan vendimin të drejt, duke pretenduar se prokuroria nuk ka prova që implikon deputetin Prenga në konfliktin armatosur pran komisariatit e lachit prokuroria në një moment të caktuar, në basi u bëtë debati gjysor, pranoj një paqartësi ose mësak një gabim të vetën në formulimin e informacioni për gjyë 4, formulimin që një të kitë vëdhë me i kontradikcion në, në pozicion e tërë, të lidhë me provat në një episod dhe provat në episod tjene. Të cilat, të cilat bënë që të pranoj argumentimi jo në simbrotje, së bashku me kolegu në i parashtuam gjyë 4 në gjitha argumenta që këj person në bastë të dënave të dhejta një shmetet nuk do të ishte në, në gjendin e kësaj masë e sigurimit, si që ishte masë ekstreme e adhesim dhe. Gjuk ata vlerësojnë në të necurin e deri tanishme të procesit e timit. Nuk eksistojnë dushime të asyshme, bazuar në prova kada, që ka dherë të ashtë i gjukatë, që këtë person dhe të ri. Për ndryshimin e masës së sigurisë, si pas gjukatës, ndikoj mos pasja një akuzë konkrete nda i deputetit për nga për njërën e ndodhur në rrugën Patok Lach, ku është goditur me qytën e pistoletës Gjok Cali, dhe deputeti ka qëluar marmën e ti të punës. Qudetërish në salë, avokatët dorzua në akte ekspertimin e policisë shkencore i cili ka konstatuar se në armën me leje të deputetit prenga është gjetur një grim të zbaruti. Ndërko, po këta ekspert në egzaminimin e të armës o deputetit patën deklaruar se nga egzaminimi i kryer arma me leje e lojt beret që deputeti e kishtë në përdorim nuk ka bërqitje. Pavarësisht këti argumenti, prokurorët kundështua ndryshimin e masës së sigurisë, duve i kujtuar gjukatës se mbi deputetin rëndojnë tre akuza, ajo e kanosjes, plagosje e me dashje dhe akuzën e armë bajtjes paleje. Këto akuza prokuroria pretendon se deputeti ka konsumuar mbrëmjen e datës 4 shtator në oborin e komisariatit të Laçit, ku është përplasur fizikisht dhe me armë me peshkatarët e familjes Cali, dy prej të cilëve kanë mbetur të plagosur.